Rusia i trembet një gare të re të armëve bërthamore. Gjatë konferencës së përvitshme në Moskë, presidenti Putin kritikoi ashpër Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbi planet e administratës së Trump për t'u tërhequr nga traktati i armëve bërthamore. Ndërsa i pyetur për njoftimin befasues të presidentit amerikan Donald Trump për një tërheqje të trupave amerikane nga Siria, Putin ra dakord me shefin e shtëpisë së bardhë se ISIS ishte mposhtur në Siri. Sa për mposhtjen e ISIS, unë përgjithsisht pajtoj me presidentin e Shteteve të Bashkuara. Tani ka shqetësime se ato grupe terroriste mund të depërtojnë në vendet fqinje dhe paraqesin rrezik për Rusinë, SBA-n, Evropën dhe Azinë Qendrore. I pyetur për tensionet e përshkallëzuara me Ukrainën, shefi i Kremlinit tha se incidenti i fundit ishte një provokim i dizajnuar për të rritur mbështetjen e brendshme për presidentin Petro Poroshenko përpara zgjedhjeve vitin e ardhshëm. Putin ndërkohë nuk pranoi të bënte komente për rastin e helmimit të ish agentit Sergei Skripal dhe vajzës së tij Julia në qytetin anglez të Salisbury.